Në këtë rast, çfarë po ndodh me Arben Ahmetajn? Apo përbën ai një shqetësim për Edi Ramën? Jo, nuk bën shqetësim. Jo, zoti Rama, të keni parasysh diçka, nuk ka shqetësim nga zoti Ahmetaj. As bëhet fjalë. Po çfarë duhet të tregoj më Ahmetaj sa i përket aferave korruptive të Edi Ramës? Jo, ka të tjera ai që po patjetër që mund të ketë, po çfarë duhet të tregoj më? Por zoti Rama para 11 maj kishte hall. Realizu 11 maj, mori 83 mandate me ndihmën e SPAK-ut dhe Dumanit. Zoti Rama nuk ka më nevojë as të mbrohet as të fshihet nga zoti Ahmetaj. Dhe kërcënimet që zoti Ahmetaj i tregon përpara qytetarëve shqiptar e bën që nesër te komisioni i asaj që flasim ne të azilit në Zvicër, të thotë që urdhëro publikisht, njoftova popullin tim me antarët e partisë time, që jam i sulmuar nga kryetari i partisë time që aktualisht është kryeministër i vendit, që 3 telefonata të huaj më kanë marrë në telefon dhe po verifikojnë nga institucione të ndryshme. S'ka pikë rëndësie. Për zotin Rama, zoti Ahmetaj ka mbaruar pas 11 majit. Pse ka mbaruar? Sepse zoti Rama u mbështet nga SPAK-u, nga task forca e famshme. Mani men ju sa herë keni pyetur, a do prodhojnë ai gjë, a do bëjnë ai gjë? Asgjë nuk prodhoi task forca. Dhe çfarë bëri task forca? Ndihmoi Partinë Socialiste, ndihmoi zotin Rama, e bëri kryeministër, i dha edhe më shumë sa duhet, se aty kur ti i ke të gjithë pothuajse korruptuar për shkuar në burg dhe ti në votimet shkon edhe merr shumicën dërmuese nga SPAK-u që të ndihmon dhe arreston të gjithë që janë të opozitës edhe në kohë fushate dhe nuk arreston të paktën një të partisë tënde dhe atë të partisë tënde arreston pasi janë certifikuar zgjedhjet. Tani çfarë duhet të jesh kaq shumë i smund në aspektin e të perceptuarit që mos të kuptosh që SPAK-u me task forcën dhe SPAK-un dhe aksionet që bën është në ndihmë të Edi Ramës. Duhet të mendosh akoma që ekziston drejtësia në Shqipëri. Jo, nuk ekziston më drejtësia. Ka mbaruar drejtësia në Shqipëri. Sot në Shqipëri ekziston frika, jo drejtësia. Po, një moment, të ndalemi sërish te Ahmetaj. Ahmetaj ka deklaruar se kërcënimet i ka marrë pas daljes së aferës së tunelit të Llogaras. Në këtë rast, kemi të bëjmë një betejë nga ana e Belinda Ballukut kundrejt Arben Ahmetajt, duke qenë se ai ishte ndër të parët që denoncoi aferat korruptive, qoftë të kryeministit Edi Rama, por edhe të Belinda Ballukut përpara se SPAK-u të vepronte. Jo, nuk e besoj që ka të bëjë as zonja Balluku as zoti Rama. Unë besoj se këto kërcënime janë kërcënime të cilët vetë zoti Ahmetaj i tregon, sepse do t'i tregoj te një komision i cili është në varësi të kërkesës së tij për azil politik. Zoti Rama dhe zonja Balluku janë shumë të qartë dhe janë shumë falenderues ndaj SPAK-ut, dhe një po ta them, për arritjen e këtij rezultati zgjedhor. Po ndërkohë ka një luftë dhe një përballje mes Ahmetajt dhe Ballukut, nuk është thjesht akuza në distancë. Zonja Balluku nuk e ka përmendur kurrë dhe ai thjesht foli për një fakt konkret penal, ishte kallëzuar në prokurori. Shiko tani çfarë bëri Ahmetaj që nuk e kuptojmë. Dëgjoj çfarë bëri. Ai bëri këtë gjë. Janë disa dosje në SPAK. Unë për shembull nuk e di sa çfarë dosje janë në SPAK dhe nuk mund të them. Në rast se më thot dikush diçka, do ta them. Nuk është një dosje që e kanë lënë aty në arrest. E dal unë dhe them, o bardhi, është një dosje me këtë fraksion, me këto të dhëna dhe e kanë lënë prokurorin në arrest se ka harruar ku i bjen dosja, për shkak se ka shumë dosje. Dhe tani ti ç'a bën? Fillon edhe në televizor, edhe thu për atë dosjen. Tani ti e din atë dosje. Po ti si e din atë dosje? Se dikush ta ka thënë. Sepse unë tani nuk e di çfarë dosje kanë prokurorët atje. Kanë dosje me prova, kanë pa prova, i stisin provat që i stisin as bëhet fjalë, po kanë prova me pak fjalë, aj sa kanë. Ose më mirë, kanë fakte, aj sa kanë, s'ka rëndësi mos jenë prova. Pra, ai e dinte që ekzistonte një kallëzim 2021. Tani çfarë bëri ai? Mori materialin akoma dhe më shumë të kallëzimit, doli çuditërisht të syri televizion, krau i djathtë si televizion, e citoi aty, mirë,
edhe i tha atyre që shiko, ka tuneli Llogaras. Po në të njëjtën kohë ishte edhe prokurori që e mante zvarr të gjitha ato që në 2021 zvarr procedimin. Deri këtu jemi në rregull. Dhe ai ç'a bën? Do shkoj te komisioni kur do ta pyesin, kur t'i thënë diçka, ai do shkoj aty dhe do t'i thotë zotri, e denoncova, urdhro fakti konkret, ajo është e proceduar, merr disa lajme, disa revista, thot diçka kryeministri, i thot urdhro zotri, unë e kam këtu faktin, Rama do më bëj në SPAK, jo të pandehur, po kalu të pandehurit. Pra fitoi çfarë? Mund të jenë edhe të vërteta dhe nuk e dim. Edhe një herë. Nuk flasim për faktet a janë të vërteta apo jo. Ne flasim për faktin që ekziston një procedim penal, ekziston një mas sigurie, ose një procedim penal e cila është pa mas sigurie dhe personi ndaj të cilit është person që Ahmeta i ka treguar në intervistë, dhe ky është fakt konkret për autoritetet zviceriane. Kaq do Ahmetaj, nuk do më shumë Ahmetaj, nuk do ti thot ta kalbin dhe kështu, nuk do ai këto gjëra. Si interesoj. Prandaj them, ai thot, unë e bëra këtë, në të njëjtën kohë çuditërisht dikush merr nga jashtë kështu në rreth e qark e denoncon, i bën ai kështu, ai shqetësohet, e kap zemër, kap paniku. Mirë, edhe shkoj te komisioni, thot, shiko, ma men këtë që kam thënë herës tjetër në intervistën, po, thot. Na më kanë erdhur dhe këtu tani sapo u bër fakti duke edhe proceduar atë. Dhe dëgjoj mua, ambasada e zviceriane në Tiranë merr informacion të saktë çfarë ndodh në realitetin shqiptar dhe ja përcjell autoritetëve të tyre. Më fal, ambasada zviceriane është shtet serioz zotëri. Kur ka marrë telefonin një herë zviceriane për një qytetar shqiptar që ishte në Zvicër, ai më tha këtë gjë, të betohem, dhe disa kam qëndruar i magnitur më vëlla, thash, o zot, shkoj të bëjmë zvicerian. Më tha, unë po të jap tha shpjegime. Po këto janë rrugët që duhet ndiqen. Më foli sikur unë e kisha njohur atë 100 vitet më para. Dhe më dha shpjegim të papar dhe më tha që ne funksionojmë kështu. Dhe unë jam i bindur pse po ta them që është shtet dhe madje shtet dhe ambasada këtu bën punën e saj, e çon atë ku duhet tek vendi i tyre dhe i thon, shiko, në Shqipëri doni ju ka këto fakte konkrete kundër politikës dhe kështu procedon SPAK-u. Le tani çfarë financime bën dhe çfarë show, çfarë fotografi bën me njëri tjetrën. Kto janë thjesht figurative. Prandaj po them, Ahmeta i garantoi veten e tij qëndrueshmërinë e tij në azil. Dhe përveç kësaj, garantoi që Rama të jetë i qetë në asaj që bën punën e vet. Tani pse fajin e ka Belinda për këtë rast, punë e Belindës s'është faji Ramës dhe Ahmetajt. Lutem. Po a ka një luftë këtu, a ka një luftë në këtë rast Belinda Balluku, Erion Veliaj dhe Belinda Balluku, Arben Ahmetaj? Jo, ka një luftë të brendshëm për sa i përket të qëndrueshmërisë së besnikërisë dhe të asaj që ne themi ndershmërisë. Tani kjo e fundit është pak me pikë pyetje, por e vërteta është që duhet ta themi si fjali, po nuk e besoj, po gjithsesi duhet ta themi. Për mendimin tim, të jem realist me ju, nuk ka ndonjë grup apo ndonjë kërcënim, sepse të tre këto faktor që ti përmende, pra Veliaj, Balluku dhe Ahmetaj, ndodhen secili në hallet e veta. Ti duhet të kesh parasysh diçka, që kur pushteti i çdo lloj natyre, pushtet nuk është vetëm ekzekutive, është ekonomik, është mafioz, si të dësh të shpirti, pra është pushtet, pra ekziston një fuqi të atit pushteti që imponon. Kur ka përçarje ose kur ka luftë të brendshëm, nuk është kurrë se si i stabilizuar dhe gati për të përballur me kundërshtarin. Dhe asnjëherë në vetvete nuk është i organizuar për të materializuar luftën dhe për të lindur strategji mbrojtëse. Pse? Sepse natyra e shqiptarit nuk ka reflektimin, pra nuk do të thotë që ne nuk e kemi të gjithë, por reflektimi dhe mënyra e strategjisë duhet të marrësh disa manuale, ti lexosh, sepse dakor, po ta shohim konkretisht
në terren. Po, ta themi, pra konkretisht në terren, Velia i ka hallet e veta, Balluka hallet e veta, Ahmeta i hallet e veta. Rama është pasha. Rama është zot. Rama është atë që ata i kanë thënë gjithmonë, ti je edhe Skënderbeu. E kupton? Pra, Rama është shumë mirë me veten e tij. Halli është pikrisht te këta 3 individ të cilët nuk kuptuan që Rama i bëri statistik. Tani i bëri Rama se desh Rama, i bëri Rama se këta nuk lexonin dhe i pëlqente pushteti. Tani kjo është përgjithësi ose kjo është mirë ta kuptoj ai vet. Por përsëri unë po të them që Rama për mendimin tim ka bërë punën e vet dhe nuk ka pse të friksohet, sepse Rama ta kam thënë, në fund fare do të plasë te Sali Berisha për marrëveshje.